Avionët turqë interceptuan një avion luftarak grek mbi ujërat e kontestuara të detit mesdhe ku besohet ketë rezervat të mëdha energjetike. Forcat ajrore të dyja vendeve përdorin të njëjtët lloj avionësh, duke projektuar kështu imazhin e balancës së fuqisë. Por ishte si Greqia nënshroi një marrëveshje mbrojtje me Emiratet e Bashkuara Arabe, duke shkaktuar alarm në Ankara. When they come together in the Mediterranean. Kur të bashkohen në detin mesdhe, në detin Egje, ky do të jetë një ndryshim i balancës së pushtetit, në cilin sektor në atë të fuqisë ajrore. Përse, bashkimi i forcave të Emirateve të Bashkuara Arabe dhe Greqisë për të blerë së bashku avionët F-35 është kundër interesave të Turqisë. Emiratet e Bashkuara Arabe pritet të blejnë nga Shtetet e Bashkuara rreth 100 nga këta avionë që janë ndër më të avancuarit, ndërkohë që edhe Greqia kërkon të blejë të njëjtin lloj avioni. Por Ankarasi është ndaluar blerja e këtij avioni për shkak se bleu një sistem raketash ruse, për të cilat Washingtoni thotë se kompromentojnë teknologjinë e avionëve F-35 për të penguar diktimin e tyre nga radarët. Athina po e shton presionin mbi Ankaran me anijet greke që i u bashkuan forcave egjiptiane dhe emirate në manovër detare pranë Turqisë. Analistët e shohin këtë si një shenjë e izolimit në rritje të Ankaras në rajon. There is an increasing block. Ka një blok vendesh me antipati në rritje për Turqinë, dhe Turqia nuk mund të vazhdojë më kështu. Izraeli, Egjipti, Sauditët, Emiratet e Bashkuara Arabe janë shumë. Nuk është ajo që dëshironte Turqia të arrinte. Turqia synonte të bëjë një udhëheqëse rajonale. Tashmë Katari është i vetmi vend që mbështet Turqinë. Në samitin e ardhshëm të Bashkimit Evropian, Athina do të lobojë për sanksione ndaj Ankaras për shkeljen e ujërave territoriale nga Turqia. Si një tregues i statit të marrëdhënies mes Turqisë dhe BE-s, zyrat e Bashkimit Evropian në Stamboll janë shtruar tashmë në një restorant. Their aim is to introduce gradual sanctions. But it won't be in the interest of the European Union. Synojnë t'ja fillojnë me sanksione graduale, por nuk do të jetë në interesin e Bashkimit Evropian apo të Turqisë. Dialogu është thelbësor dhe futja e sanksioneve nuk do të ndryshojë politikën kombëtare të Turqisë përmes dëmit lindor. Will not change Turkey's national policy regarding East Med. Për para samitit të BE-s, Ankaraja tërhoqë anijet e saj kërkimore për burim energjetike që po veproni në ujrat e kontestuara të mesdheut dhe po bën thirrje për dialog. Me kufizimet e reja për Covidin dhe masat izoluese, Turqia është më ekspozuar se kur ndaj sanksioneve të Bashkimit Evropian.